Do ta shohim bashkë një fotografi, kam përzgjedhur dy fotografi. Të vajzës nuk arrita të gjej me ju së bashku, por të bëjkenit po. Po, bëjkeni, bëjkeni. Pa të vajzë ashtë ajon, me ndohë avi bozë ashtë. Jo, vajzë. Vajzë, Rozafa. Rozafa është 23 vjeqe, pra është një vajzë e rritën. Është studente. Është një vajzë shumë edukume, shumë mirë. Shtu që vërtet unë jam shumë e kënaqur me fëmijët e mi. Edhe pse kum qenë shumë pranë tyne, do shta kom sakrifiku edhe vite të punës time, veç me qenë pranë tyne, mi eduku, mos me ndi këta mungesën time, se me ndoj fëmijët kur e ndin mungesën, sidomos nanës, mundet me pas aty edhe qalime. Kom bin? Unë të kom pa te futboli me djallin, po, është duke po, u marrë me futbol akoma? Po, tash, si ka tash, këtu ka qenë, ka vite, në është dikun ja 70 vite ma herë edhe kjo. Tash është ai 15 vjeqar. Nuk arrija do të gjeja fotografi, është Instagram... problemi sepse nuk dëshrojnë të publikojnë fotografi me prindrit apo? Jo, ata i selektojnë fotot kur i publikojnë edhe e shohim çka duhet me publiku, se na s'kem drejt pa pëlqimin e ty në mi publiku. Okej, kjo, andaj e thash. Edhe vështirë është me bu tash foto me fëmi. Ajo çfarë janë duke bërë tani fëmijët dhe ajo që ju keni planifikuar, është e njëjta apo i keni lënë të lirë? I kemi lënë të lirë. Bojkeni kur ka qenë, endes ka qenë klasë të parë, edhe unë kom insistu me që në tenis. Edhe e kom që. Edhe shkoja i disa herë, mirë po tha nanë, unë po du në futbol me shku. Edhe prea sa i kohë, a i mirët me futbol, e dënë shumë, punon shumë, edhe uroj që të ketë sukses, pasi që shumë, shumë i përkushtumë.